Mirëdita ju qytetarë të Republikës Shqipërisë. Ne majtëm një minutë heshtja, e majtëm për viktimat e tërmetit. Pyetja është, ishte tërmet natyror apo artificial? Pse është tërmet artificial? Si pas ne që kemi studiuar në Universitetin Bujqësor Tiranës, në sizmik, në aty që quhet evapotranspirim, blokimi i vijës bregdetare nga betoni, sidomos në Lalc, fillon kur Ilir Meta ishte kryeministri i vendit dhe një biznesmen i cili vazhdon të ndërtoj atje. Pikrisht, një muaj më parë, kam dal në Lalc në një foto dhe kam thënë, pse vazhdoni të betonizoni këtë zonë e cila është zonë kënetore në një zonë, deri në grykderdhje të ishmit, lumit ishëm, Ledvim, lumi Arzen, lumi Lana, lumi Tërkuzës, lumi Zezës, dhe të gjithë këto bashkojnë pikrisht atje që quhet gropa e Zez me vjetrën. Shiko, unë jam 60 vjeç, kryeministri është 55, është një 5 vite më i ri se unë. Nështë ta kryeministri nuk e di mirë, por ajo ishte zona ku shkarkojnë të gjithë prurjet e rreshjeve që janë fiks 60 ditë në prefekturat Tiranë-Durrës. Në një nga këto deputet të Partisë Socialiste, zoti kryeminist Qiqesh, e ke injoranë, nësa duket mundohet mos e vesh në listë 2021. Pra, këto prurjet të vargmalit dajt, malis Këndërbej ose i Krujës, që i thonë, sjellin të gjitha të që quhet zona e përmbytur Albanopolis. Ju që s'keni studiu mirë, shkoni shiveni qik. Dhe gjithë të prurje shkojnë atje poshtë, por pikërisht ne jemi në zonën që mbyr mbajtëse të mjes së Kasharit, pra ata që se din, Valijas dhe Mans. I gjithë kjo aks ka poshtë qymyre. Dhe të gjitha këto sillen atë që quhet në gjuhën e rëndomt, qytetare Lorbë. Dakord? E gjithë zona poshtë ka krijuar një digë me 4 metrë thellësi, ku ujrat nën toksore derdhen në Adriatik dhe ato mbi toksore kryen evapotranspirim. Shkoni drejtorin e sizmologëve. Shkoni, shihni ata që kanë studiuar toka. Po ku keni kohë studioni? Ju e keni benen me bonaj PPP, me mornaj lek e me shku gjithë ne. Me gjitha të, Taulanti tha këtu që jena në ditë të zis. Ditë të zis një ishte ditë zyrtare, por 7 ditë me drejtën tonë zakonore ne është vërtet, kur vdesin njerëz majmë zi. Nuk jemi ditë në 7, pse parlamenti mblidhet me vones? Zoti kryetari kumandit, pse mblidhet me vones? Ju vja për qeshë, se si ju ka vdek njëri në shpi, se i keni vilat ne nga kodrat, nuk i keni atje poshtë. Andaj do t'ju lutem shumë, juve deputetve të Partijë Socialiste, mos u zgërdhini, bolë u zgërdhini, bolë. Tani me themi një gjë tjetër, atë natën isha në zyrë dhe prej gati 7-8 ditësh, prej ashtë 2 ditë, kam nejtë non-stop në zyrë, kam dalë dhe në teren dhe i kam parë dhe gjitha. Ka dalë dhe kryeministri, dhe shumë mirë ka parë që ka dalë. Po, po. Por, nuk mundet kryeministri, me gjithë është i ngarkuar, është i pa gjumë, dhe ndjekim kryeministri ne, qa dhe tyre kena ne të opozitës, me ndjekë kryeministri, qa punë kena tjetër. Të ndjekim ju se si zgërdhjeni, se si shkone diku, se si fusni apo nëzirni njerës nga puna. Zoti kryeministri, shkëlqesi ministra, unë do t'ju kërkoja që ju t'jeni non-stop me qytetarët. Unë do t'ju kërkoja që ju në palatët, në Tulla, Silikat, Qirana, atje, e kishit sinjalin. Por në fund fare, ka dhënë një sinjal presidenti i cili pashtë ka parashiku që do vijë tërmeti. Apo jo? Po, po. I bëj pyetje presidentit, tha dikush, pagove dikë, na thinë, zotëri president, që ta që mund të ketë tërmet atje dhe i theje Diramës bëj gati i bugjetin, po ti e di që ka tërmet, mërë se ti je ekonomist, e di se si shkon logarit e që mjureve poshtë, kur mbushen ato me ujë. Me gjitha të, ju garantoj një gjë, me konsulencë të shumë ekspertve, tërmeti vjen me amplitud në rëndje, nuk mundet më në këtë pelk të paktën,
të ketë tërmete që të kapin 6.1-6.2 Richter. Pra, qytetarët nuk duhet të alëshojnë në vëndin, po gjithë bashku, bashkë me kryeministrin, me gjithë se unë anisë, s'kam qefë që tjetë kryeministrë të fare, se për 6 vjetë nuk ma mush menin që ka bëhë mund të njëra. Mena i përjashtim më retushimi. Ju them të gjithë qytetarëve, të gjithë bashkë, dhe propozoj, rrugën time në muajin janar, me datën 3, nuk do të marë, do të qoj për viktima. Falenderit. Fjala për Zef Shefkin.